Emisarii speciali germanist për Balkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, tha se do të kërkojnë nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić që të jenë të gatshëm për një takim të nivelit të lartë në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Unë do kërkoja nga Kurti dhe Vučić të jetë të gatshëm sa herë që ftojnë për takime. E rëndësishme është që liderët të jenë të gatshëm të konkretizojnë veprimet e tyre dhe jo vetëm të ulen dhe të diskutojnë. Ne duam që të dyja palët të jenë kredibël dhe të realizojnë marrëveshjet e dialogut, deklaroi Sarrazin në pyetjen se kur pritet të mbahet takimi i radhës i dialogut. Megjithëse delegacionet e Kosovës dhe Serbisë do të takohen të hënën, më 25 mars në Bruksel të Belgjikës, në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve nën kujdesin e Bashkimit Evropian, për çështjen e dinarit serb, ende nuk ekziston vullneti palëve për takime të nivelit të lartë për të vazhduar negociatat. Posaçërisht rreth zbatimit të marrëveshjeve. Zëdhënës i Bashkimit Evropian Peter Stano paralajmëroi të mërkurën se nevojitet një takim i nivelit të lartë mes Vučić dhe Kurtit për të diskutuar për zbatimin e marrëveshjeve për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve armiqësore, që kursesi të dalin nga situata para konfliktuale, por nuk tregoi se kur mund të ndodhë takimi shumë pritur mes tyre. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, në një vjetorien e marrëveshjes historike që u mbajt më 18 mars 2023 në orët të Maqedonisë së Veriut, ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, paralajmëroi se do të vazhdoi presioni ndërkombëtar ndaj të dy palëve, derisa të nisë zbatimi plot i marrëveshjeve të arritura brenda kornizës së dialogut.